Herë, me qënë se e përmene menajmentin e Zapin Kriz, shumë artista e ndargu prej labelit ju, e këtë ka shku me një nërë më largu? Jo, me një asëm ka shku më largu, po ka ndollë raste për shembl që se tash se cila familje, a bëdhen qysh i ko ato, muna me thonë, ato momentet e liga, momentet e këshia, momentet e mira, po kuptan, edhe unë kom pas për shembl, se s'mon është me pas t'i veç mirë, kom pas edhe momente ku, a bëdhen, kena pas pak na i mardhënje që abden njohë të mirë, po bitë gjitha unë e kam si familje dytë, abden qysh on rekordsin, edhe dhe me thonë ata pëse në largu, qysh në largu, tek në largu, abden nuk i di pak ashëm, se edhe së më interesan fërë për tjertë, po unë dhe me thonë menajmentin e on rekordsit abden i qmaj shumë.